Mirëmëngjes nderuar teleshikues dhe mirë se vini në emisionin e sotëm 7:05 në Vizion Plus. Sot është e premte 13 tetor 2017 dhe ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Në emisionin 7:05 do të ndiqni. Ish-ministri e integrimit Klajda Gjosha analizon situatën politike në vend dhe acarimin e marrëdhënieve mazhorancë-opozit. Gjon Radovani tregon në studio planet për ndërtimin e një muzeu të mirëfillt për krimet e diktaturës në rronojat e ish-kampit të Tepelenës. Barazia gjinore dhe në sport. Kjo është motoja e Komitetit Olimpik Shqiptar në studio me Ela Tasen dhe Majlinda Pilinçin. Gjysmë maratona e Tiranës rikthehet të dielën, por masat fillojnë të ndjehen që të premten. Në studio me Aspasiana Kërxhalli dhe Toni Beni nga Bashkia e Kryeqytetit. Misto vjen në teatrin kombëtar si një tregim për realitetin në diktaturë. Në studio me regjisorin Naun Shundi dhe aktoren Jada Saliasi. Lidhje direkte me Alsat Maqedonin për të rejat më të fundit në Shkup dhe Mëgjër. Ishin Aha dhe hiti tyre Take On Me. Do të fillojmë me njëherë me titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme e premte 13 tetor 2017. Do ta nisim me panoramën. Afati për Shqipërinë, lotaria, ambasada e SBA-s pse u pezulluan aplikimet. Ambasada në Tiranë sqaron arsyet e pezullimit të aplikimit për lotarinë amerikane. Problemi jo vetëm për Shqipërinë, afatet dhe kushtet. Zbardhen ofendimet pa mikrofon në parlament, Ruçi përjashton Nokën 10 ditë dhe fal Ramën. Kuvendi në kaos, Rama i flet Berishës gjatë fjalimit, ke rrjedhur, Noka i përgjigjet s'ke me mbyll fjalën. Nipi Aldobares, objekti atentatit, 2 autorët në kërkim për vrasje dhe drogë, Laert Haxhiu dhe Orges Bilbili të dënuar dhe liruar nga gjykata. Skema e re e TVSH-s, malaj sa do ndikojë te biznesi dhe qytetarët. Vuante nga një sëmundje e rëndë, shuhet Dritan Prifti, mesazhi i fundit. 2 libra të rinj, aforizma dhe poezi dashurie në ditëlindjen e Dritroit. Sot premiera e Mistos, drama absurde shqipe për diktaturën në teatrin kombëtar. Mos pyet gjyshin. Opinion nga Jonila Godole. A do të reflektojë elektorati shqiptar? Nga Leonida Mërtiri. Pyetje publike për ministren Nikolla dhe një përgjigje për profesor Fugën nga doktor Mandeta Mingjozi. Ishin këto titujt kryesor të panoramës për ditën e sotme. Do të ndalemi tek shekulli. Pronarët ndahen 117 objekte, është titulli kryesor. Kompensimi Agjencia e Trajtimit të Pronave zbardh hartën me katalogun e objekteve shtetërore në 11 qarqe. Me ligjin e ri, kompensimi fizik do të aplikohet për herë të parë si formë alternative. Agjencia më herët ka shpallur hartën e plot me objektet e fondit fizik dhe të pronave bujqësore. Hetimet për masakrën Lushnjë, thirrja e fundit e viktimës Çuna Navran. Identifikojnë autorët e atentatit, kërkojnë Laert Haxhiu dhe Orges Bilbili. Zgjidhja, shteti i timonierit ka ikur për lesh. Vlorë liroi të arrestuarin për 5 ton kanabis në netim gjyqtari. Administrata, fshes në hipoteka nga drejtorët te pastrueset. Diktaturë në kuvend, Ruçi shkatron jetën parlamentare, kreu i kuvendit nuk u jep fjalën për procedurë deputetëve të PD-s, debatet pa mikrofon dhe përjashtimi i deputetit Noka. Ish-ministri sëmundja e rëndë ndahet nga jeta Dritan Prifti. Intervista Mojko Mzeqo nga ndërtimi në Butrind shkelen të gjitha rregullat. Historiani dhe arkeologu tregon se si qëndron e vërteta e punimeve, thirrje që të ndalet betonizimi dhe habia pse nuk respektohen as ligjet. Athinë zbardhet vrasja e çiftit shqiptar, dyshohet për pazare droge. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Shekulli. Do të kalojmë tek Gazeta Shqiptare. Masakra në Lushnjë, vëllai, o do i vras, o do më vrasin. Pamjet filmike zbulojnë 2 autorët në kërkim, Laert Haxhiu dhe Orges Bilbili. Jurgen Hoxha erdhi para një jave nga Olanda për dasmë, kushërira të qaj ty apo motrën. Viktimat pan autorët, Zamir Latifi, Çuna Navran. Tensione në kuvend, opozita bllokon foltoren, Noka përjashtohet. Lulzim Basha, Rama shantazhon opozitën, kryeministri, parlamenti jo klub të deurish. Debatet dhe fyrjet pa mikrofon mes deputetëve. TVSH e biznesi i vogël mund të sjellë rritje çmimesh, krimi organizuar si rrezik ekzistencial. Floreta Gjoka, s'kam qenë kurrë shoqja e gruas së babait tim. Vajza e aktorit të madh Viktor Gjoka, nëna ime ishte asistentja e tij dhe kontribuoi në rritjen artistike. Kam 50 vjet që e vuaj këtë mashtrim. Unë kam norma të larta morale.
Forumi i trashëgimisë Rozon Kumbaron është gërmuar 30 cm betoni është në ndërtim. Flasin fqinjët, nipi plagos me thik gjyshërit, polici e kyç në bank, si ndodhi. Shuhet në moshën 49 vjeçare pas një sëmundje të rëndë ish ministri Prifti. Meta duhet dialog konstruktiv i të gjitha forcave për ardhmërinë e Kosovës. Pronarët në Shkodër, kush është kompensuar dhe statusi i pronës, ishin këto titujt kryesor të gazetës shqiptare. Do të kalojmë me njerë tek shqiptarja.com. Procedura pensioni në bank, si të shmangin radhët dhe postën, ISSH shmangen radhët dhe burokracit të moshuarit nuk paguajnë komision. Punonjësit që morën nga 2 paga në zyrat e shtetit, raporti ekskluziv. Ministria e Transportit u dha nga 2 paga punonjësve të saj për 36 muaj me radhë, zbulohen shkeljet. PD LSI PR kundër Ramës të përjashtohet. PD akuza kryeministrit për ofendimet e Berishës në noka bollokon foltore në shtyhet për sot seanca. Homazhet në Muzeun Kombëtar ndahet nga jeta ish ministrit Dritan Prifti. Buxheti faktik, viti 2016, shteti pagoi 15.3 milion euro për gjyqjet e Strasburgut. Nisma, shoqata e biznesit marshim paqësor, t'i themi jo o informalitetit. Vrasja në Lushnjë ishte në kërkim policor, kreu 2 vrasjet e Lushnjës, atentatori Lajert Haxhiu i dënuar me 21.8 vite burgim për atentatin e parë. Vepra në dorëshkrime, ditëlindja e parë pa drejtroa gollin, botohen 2 libra të rinj. Qendra multifunksionale Ministria ja dha pa konkurim objektin në butrin të kompanisë së sallameve. Janë këto titujt kryesor të shqiptarja.com, do të ndalemi te gazeta Dita. Çadra në kuvend. Opozita si e mbylli po e vazhdon, me banditizëm dhe pa asnjë ide. Nuk është i keq se ka shkak. Nuk është i keq se ka shkak, por është i keq se është i keq, shkruan dhe dikur Shakespeare. Parlamenti është një vend serioz të cilin opozita do të vazhdojë edhe më tej ta shndrojë në një shesh pazari, në të cilin të ketë spektakël dhune, por në pas sken të vazhdojnë allëzhverishet, jo vetëm politike, por dhe financiare. Profil leuqemia në poshtë ish ministrin Dritan Prifti pas një betejë 16 vjeçare, vdes 49 vjeç. Në brendësi portreti artistik i Ironim Deradës nga Vittorio Gualtieri. Prishja e dhëmbëve tek fëmijët si parandalohet, këshillat e mjekut. Sot 86 vjetori i lindjes Xhelal Gjeçovi, pse drejtorua Golli shpërtheu në kritika ndaj Enverit në Kongresin e 10 të PPSH-s. Vargjet e ditës, Arben Duka, nëse je 60 vjeç në Shqipëri të ka kurkush më në llogari. Analiza, ndjesa e merobazës, flamur nokën e keni peshqesh prej meje. Aktiviteti sot dhe nesër mblitet qeveria në Vlorë, zbardhet agenda. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Dita për ditën e sotme, do të kalojmë tek tema. Skenari i PD-s për bllokimin e kuvendit, Basha imiton Gruevskin. Noka degeneron fjalorin, përjashtohet, Rama tallet, LSI mot rajon. Nga merobaze rreth flamurit të perbetuar. Skënder Minxhozi pse LSI kërkon të ribëjë reformën territoriale. Gjon Ndreja, taksimi i ndërtesave as i drejtë dhe as i ndershëm. Kryemadhi ja gabimet e LSI-s me Ramën, akuzat ndaj ish drejtuesve tanë në qeveri mënyrë për të faturuar dështimet e tij. La Repubblika, kryeministri kërkon Europën, BE mund të garantoj paqe dhe mirëqenie. Roli i Rusisë dhe Turqisë në Ballkan. Dosier historia tragjike e grupit të deputetëve, heqja e mandatit, arrestimi dhe dënimi, ngjarja më tronditëse e historisë së komunizmit. Skema Berisha shkarkon gridën si zëdhënëse të grupit të PD-s. Antena brenda familjes, Kunati bën gati aksionin për futjen e vezëve në seancë. Shuhet ish ministri Dritan Prifti vuante nga një sëmundje e rëndë. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Tema për ditën e sotme. Ne do të ndalemi tek e përditshmja Mapo. Fotot, Basha ekspozon lidhjen e të kërkuarit Shiakut me ministrin e PS-s. Krerët e PD-s dhe LSI-s kanë publikuar dje foto të kryeministrit Rama, ministrit Klosi, ish ministrit Tahiri dhe kryebashkiakut Dako gjatë fushatave zgjedhore të 2013 dhe 2017 me persona të kërkuar nga Interpoli apo të dënuar nga drejtësia. Kundër informalitetit, protesta e parë e kapitalit, kompanitë e mëdha kryesore në vend dhe shoqatat e biznesit bëhen bashkë në tubimin për të sensibilizuar institucionet dhe qytetarët në luftën kundër informalitetit. Diskutantët kërkojnë nisma ligjore dhe mbështetje në formalizimin e ekonomisë, civici informalitetit çon në një ekonomi të sëmurë. Suplement Mapo shëndet. Problemet mendore të fëmijët, flet psikiatria, si jetohen, sëmundja, tumori i gjirit të gratë, kontrollet që e zbulojnë, dieta mesdhetare, dieta e shëndetit ju mbron nga sëmundjet. Ndëshkimi, kuvendi në krizë bllokohet seanca PS përjashton nokën. Kuvendi nuk ka mundur dot asgjë që të zhvillojë një seancë normale, shkak janë bërë përplasjet mes opozitës dhe kryeministrit Edi Rama. Opozita ka akuzuar Ramën se ka përdorur fjalor rruge ndërsa ka bllokuar foltoren. Ruçi ka marrë mas për përjashtimin e nokës nga seanca ndërsa byroja e ndëshkoi dhe me 10 ditë të tjera.
Protesta e biznesit fillim për kapitalizmin modern. Koment nga ndriçim Kulla, shekulli i madh. Çpon se ndërton ligjërimi aktual online. Atentati, lushnjë 2 viktimat nuk ishin objektivi i vrasjes, Ismet Toto, një zë i 30-s, kur kishim lëvizje mendore shqiptare, ishin këto titujt kryesor të gazetës Mapo për ditën e sotme. Do të kalojmë tek Telegrafi. Hidhen në veprim 1000 policë të penduar. Drejtues të policisë, komisariateve, forcave speciale dhe antikrimi do të përballen me të penduarit brenda radhëve të policisë, të cilët do të informojnë për drejtuesit e korruptuar dhe të lidhur me krimin. Do hetohen urdhrat që kanë çuar në dështimin e aksioneve, fshehjen e provave dhe pasurimin e paligjshëm. Jasi do të jepen vizat për punësim dhe studim. Ambasada gjermane sot në orën 10 në Pallatin e Kongreseve nis dita e informacionit për studimet, bursat dhe praktikat për në Gjermani dhe Austri, kategoritë që përfitojnë intervistat dhe dhënia e vizave. Dita e dytë në Kosovë, darka e Ilir Metës që bashkoi të gjithë liderët, takime me Haradinajn Veselin dhe familjet Rugova e Jashari. Intervista Simon Miraka, ligji për hapjen e dosjeve të sigurimit me mangësi, politikanët të përjashtuar nga kontrolli, torturë, tallje, ligjet VKM dhe formularët e pensioneve nga ISSH janë ndëruar 317 herë në 25 vjet. Degradimi i kuvendit të Shqipërisë, partitë po e fusin parlamentin në rrugë pa krye, ka problem etik profesional dhe nëse vazhdohet kështu, situata do bëhet dhe më kaotike, flasin Kaduku, Dylgjeri, Shella dhe Rozhani. Aktualitet, paradoksi, biznesi protest kundër biznesit, indaluari në Durrës kundërshtari Erdoganit, pezullohet polici, sulmoi fizikisht doktoreshën, sot dita e dritrojit, 13 tetor, data e lindjes së shkrimtarit dhe njeriut më popullor të letrave shqipe, Dritroa Golli, në orën 19, ceremonia madhështore në Muzeun Historik Kombëtar. Opinion dhe koment, ndërtime idiote me beton në Butrin nga Mojko Mzeqo, Dr. Ibrahim Rugova, vizita e parë në SBA. Mozaik dhe aktualitet. Bernard Zotaj, lufta antifashiste nacional shërimtare, ura e minoritetit grek me Çamërin. Ergy Alushi, Bilbil Vlora, usta i muzikës me saze. Sport, Hysen Dedja, Partizani dhe Kamza, tërmetet e javës. Flamurtari i Durrës ndëshkohet nga gjyqtari. Mjeksi, problemet shqetësuese të kolonës vertebrale të fëmijët, tiroidja dhe shenjat e parainfarktit, janë këto titujt kryesor të Telegrafit për ditën e sotme e premte 13 tetor, do të ndalemi menjëherë te Gazeta 55 e Perditshme pavarur. Krimi po vendos, si në rrugë edhe në parlament, është titulli kryesor i 55-s, pushteti i bandave në gjithë qendrat tona qytetare si dhe në mjaft struktura policore po vendos në hapësirat publike, por po koordinohet edhe me të dërguarit e tij në parlament. Gramo Zëruçi po sillet si zëdhënës i krimit organizuar që censuron opozitën në parlament, ndërsa Edi Rama shan në përdhëmb udhëheqësit e opozitës, kurse në publik shfaqet si krau politik i krimit organizuar. Shkatrimi i jetës dhe demokracisë parlamentare është linja e kuqe që rrezikojnë ta çojë vendin drejt një përpjekje masive për të nxjerrë kraun politik të krimit nga zyrat e qeverisë. Skandali, Edi Rama mbron oligarkët, nxjerr administratën në protestë kundër biznesit të vogël. Basha do publikojnë fakte për lidhjet personale të Ramës me krimin organizuar. Kryeministri në panik nga faktet për lidhjet e tij me bandat dhe krimin, po bllokon mbajtjen e çdo debati në parlament. Në një prononcim për media nga ambientet e jashtme të kuvendit, kreu Basha e cilësoi Ruçin vegël të Ramës, ndërsa tha se tentimi për të mbyllur gojën opozitës do ta çojë vendin në krizën më të rrezikshme në 27 vite. Komisariati i Lushnjës duhet marrë në ruajtje. Hipokrizia e bllokmenëve në raport me dënimin e krimeve të komunizmit. Kush e pengon shtatoren në Shkup të Pjetër Bogdanit? A kemi në Kosovë diktaturë koltukofagësh? Berisha, ligji për pakicat nuk mund të burojë nga Ministria e Jashtme. Opinion, si po e lejojmë të vinin të shpik pakicë bullgare në Shqipëri dhe të shes shqiptar. SBA të riqet nga UNESCO e konsideron një agjenci anti-hebree. Dështimi fatal dhe i pandalshëm i politikave mbi pyjet të rilindjes. Dëshmitarët e procesit të parë të deputetëve, arrestimet e intelektualëve në vitet 1946-1947 ishin këto titujt kryesor të 55-s për ditën e sotme, do të ndalemi te Gazeta Sot. Me titull kryesor, zbulohen skandalet e LSI-s me punësime, drejtor me diploma kristali dhe emrime parë simin për katës, abuzime në drejtorit lokale dhe bashki, ja raporti. Nis pastrimi i administratës nga militantët e LSI-s, kontrole blic në 69 institucione, ja ku është abuzuar me emërimet. Ndërkombëtarët në alarm nga KLD. Hije dyshimi për zvarritjen e vettingut, takime intensive dhe ultimatum për nisjen e verifikimit të gjyqtarëve. Zbardhen prapaskenat jas institucionet janë bërë bashkë kundër reformës nga presidenca dhe KLD, tek kuvendi dhe prokuroria. Blokad luftës antikorrupsion. Dokumentet e CIA-s ja plani i
jugoslavo-grek për të sulmuar Shqipërinë si Urushovi provokoi Pekinin, duke sulmuar Enver Hoxhën në kongresin e partisë. Të tjerë tituj, Edi Rama shton sulmet ndaj Ilir Metës e akuzon se ktheu kuvendin në klub të deurish dhe nuk zbatoi rregulloren për 4 vjet, ironizon LSI-n. BE dyshime për financimin e partive me parat paligjshme, kërkon komision të posaçëm verifikimi, apel të nisë me urgjencë reforma zgjedhore. Flamur Noka përjashtohet me 10 ditë nga kuvendi, po LSI kërkojnë ndëshkimin e Edi Ramës, ja debatet që shkaktuan tensione në sallë. Zbardhen borxhet e reja, institucionet 34 miliard lekë detyrime për punë të papaguara dhe vendime gjyqësore. Mojkom Zeqo ndërtimin e Butrinit, skandal mendor dhe konceptual të reagoi UNESCO. Të qeverisësh me popullin, gota e premtimeve dhe e durimit është e mbushur plot, keq menaxhimi i fondeve të shëndetësisë, shkak i korrupsionit galopant. Ishin këto titujt kryesor të gazetës sot. Do të ndalemi menjëherë me titujt kryesor të gazetës Koha Jon. Jepinin fjalën opozitës, presidenti Meta takon liderët e Kosovës, Thaçi, Haradinaj, Veseli dhe Pacolli. Genc Gjonçaj zgjidhet sekretari i përgjithshëm i kuvendit, ndahet nga jeta ish ministri i energjetikës Dritan Prifti. Forum Oligarkia në protest, Luan Rama mos e mbyllin Shqipërinë me minoritete. Deputetja e PD-s Fatbarda Kadiu, taksat e reja shkelmi i fundit që qeveria do t'i jap ekonomisë. Tensionet në kuvend, vetëm 9 minuta seancë, Flamur Noka përjashtohet 10 ditë, kuvendi mblidhet sërish sot. Lulzim Basha, bandat e Ramës kanë kërcënuar ja emrat e kriminalëve të kryeministrit. Bandat e Ramës më kanë kërcënuar ja emrat e kriminalëve të kryeministrit. Deklarata Bamir Topi të mblidhet Këshilli i Sigurisë Kombëtare për krimin dhe bandat. Monika Kryemadhi, nuk do presim zgjedhjet, do ta rrëzojmë Edi Ramën. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Koha Jon. Do të kalojmë tek gazeta Rilindja Demokratike. Dosja Rama e krimit është titulli kryesor, lidhjet kriminale të Ramës me Keçin dhe Avdylajt. Basha denoncon foton e ministrit me krye kriminalin e kërkuar në Itali, Durim Keçi të fshehur nga Rama. Kreu i qeverisë në përgjimet e partnerëve për lidhjet me krimin, Rama, Durim Keçit. Sa t'je mund në qeverisë ka birnënë të t'arrestojë, roli krye banditit në zgjedhjet në Shijak. Front antikrim, largim i Ramës. Sot beteja në parlament, Rama prish kuvendin, bllokon debatin për lidhjet me krimin. Rama provokon konflikt në parlament me fjalorin ordiner. Kryemadhi, shqiptarët do të tërheqin zvarr Ramën. Njeriu me kartel, protest për të vëshën biznesit të vogël, masakra në Lushnjë për trafikun e drogës drejt Italisë dhe Hollandës, Shqipëria në krizurie në grupin e botës së tretë, ndron jetë ish deputetit Dritan Prifti. Ishin këto titujt kryesor të Rilindjes Demokratike, do të kalojmë te gazeta Integrimi. Të bashkohemi kundër krimit, Kryemadhi, Edi Rama, koka e klaneve dhe familjeve mafioze në Shqipëri. Kryetaria e LSI-s, fronti kundër krimit organizuar nuk ka të bëjë me partitë politike, fronti kundër krimit organizuar ka të bëjë me shqiptarët dhe të ardhmen e fëmijëve të tyre. Luan Rama, ligji për pakicat kombëtare mos e mbyllni Shqipërinë me minoritete, zëvendës kryetari i LSI-s i shkruan kryetarit kuvendit. Fotolajm, koalicioni Ramës me kriminalët në kërkim ndërkombëtar. Koment oligarkia në protest, Vasili, kryeministri mik i oligarkëve dhe armik i bizneseve të mbijetesës. Homazhe në Velani dhe Prekaz, Ilir Meta, rinia duhet një sakrificën dhe çmimin e shtrenjtë që është paguar për lirin. Rritja e çmimit të librave shkollor, Kedi Mehmeta, e ardhmja e të rinjve është mbi çdo interes klientelistë të Ramës. Auditi i KLSH-s për 2017, 55% e punonjësve nuk figurojnë në sistemin e sigurimeve shoqërore. Ishin këto titujt kryesor të Integrimit për ditën e sotme. Do të vazhdojmë me Albanian Free Press. Parlamenti shqiptar si një kopësht zoologjik. Analizë, kuvendi shpesh po na shfaqet si një kopësht zoologjik, jo në kuptimin përçmues të kafshës, por në atë filozofik të kafshës politike. Aty po ndodhin përleshje, intriga, dashuri dhe përfitime njësoj si në ferm. Në analizën e tij për Albanian Free Press, Frokçupi evidenton gjuhën që përdoret nga deputetët, duke vlerësuar analizën e tij për Albanian Free Press se ata grabisin, mashtrojnë, pasurohen me paratë e publikut, mbjellin dhe shesin drogë e plot të tjera. I shtron dhe pyetjen nëse janë kthyer banditët në kuvend, duke argumentuar përgjigjen mbi këtë çështje. Shëndeti, shefi i kirurgjisë onkologjisë Nina, mos keni frikë nga kanceri i gjirit, kurohet. Koment, basti i vështirë i çeljes së negociatave. Antena jashtë familjes, flet shoku Damian Gjiknuri, bravo mami Terion Velia, ditit i ruante paratë e kursyera. Persiati e dhuna mbi gratë, një tregim i shkruar keq. Gjama e burrit dhe piskama e shoqërisë, ekstra vjesht Xhelal Tafaj, magjia për aktorin në shtyri i spektatorit, Valbona Alili, shqiptarët janë të lodhur nga këngët e huazuara,
Hyger Tasakur i kthehet te bukuria, Morena Taraku më seksi se kur, ishin këto titujt kryesor të gazetave shqiptare për ditën e sotme. Do të ndalemi tek Panorama Sport. Skënderbeu i falet shehit, Kuksi fitore në akuzë, drejtori i Lushnjës, arbitrat punojnë për skuadrën e Gjitësit, portieri pret penalltin ndaj Laçit në minutat e fundit, korçarët marshojnë në krye. Partizani 3 pikë me gjak, Teuta shpëton Julianon, Sukaj ndeshja më me fat që kemi fituar, të kuq duke festuar golin e Sukajt në foto, goditi rivalin, Kamza i falet portierit të luftëtarit, Miraka u frymëzova nga Zinedine Zidane, dueli me flamurtarin mbushi shtrem shkodranët, por Vllaznia merr 1 pikë. Tirana, Zemaria gjen sulmues për në janar, zbulohet emri i lojtarit afrikan që është pronotuar nga trajneri bardhe blu. Mes fushori kuqezi tifo për Realin, Gjakave çpallet më i miri në Zvicër. Prag derbi, Inter zbardhet plani i Spalletit kundër Milanit, speciale, makarona dhe filma japonez, Jasi Strakosha sfidon Buffonin. Studimi, Maradona apo Messi, shifrat zgjedhin Lionelin. Pazaret, Peruja e pranon, e trukuam me Kolumbin. Bayern Muniut pendohet Mülleri, Ancelotti nuk kishte faj, ishin këto titujt kryesor të Panorama Sport. Do ta mbyllim me Sport Express për ditën e sotme. Zgjohet Partizani, Sukaj na pa zoti. Më në fund të kuq gjen gola dhe fitoren e parë në kampionat, Teuta e pafat humbi një 11 metrash dhe ju anulluan 2 gola. Juliano pushohej nga puna nëse nuk fitonte. Shehi Magjistar, Skënderbeu marshon, kapiteni bëhet sërish vendimtar duke pritur 11 metrash ndaj Laçit. Korçarët u mbasin rastet shumta duke ndërlikuar gjithçka, por kreu është pronë e tyre. Lushnja Kuksi 0-2, kampionët gjejnë sulmin, Gjitësi pres më shumë se kaq. Vllaznia e flamurtari 1-1, pa fitues në Shkodër, flamurtari e ka me gjykimin. Luftëtari Kamza 1-2, gafa dhe grushta, Kamza fut në kaos luftëtarin. Rrëfimi, Edvin Murati, jeta ime, Aratisja, PSG dhe bashkëshortja franceze. Tirana, bardheblut shohin larg, 2 blerje për në janar. Vlerësimi, utilitare, drejtori sportiv më i mirë në Serie A. Derbi Milano, Skandreva ndaj Milanit, dua 1 gol si në Shkodër. Ishin këto titujt kryesor të Sport Expressit për ditën e sotme dhe titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme e premte 13 tetor. Do të ndalemi tek parashikimi i motit. Do të ndjekim zhvillimet kryesore 24 orëve të fundit për mbledhur në 120 sekonda dhe do të kthehemi të flasim për miston me protagonistët. Parlamenti ka dështuar të vijojë punimet me rendin e ditës për shkak të bllokimit të seancës nga opozita dhe Gramozruçi vendosi të shtyjë seancën për të premten. Situata u tensionua kur kreu i kuvendit përjashtoi deputetin Flamur Noka, i cili refuzoi të linte foltoren. Kryedemokrati Basha tha se ky është fundi i parlamentit, ndërsa për kryeministin Rama, opozita po i kthehet bazit të para 25 qershorit. Ligji për pakicat kombëtare shkaktoi debate në parlament. Vangel Dule kritikoi draftin e qeverisë duke thënë se ai bie ndesh me konventa ndërkombëtare, por kryeministri Rama e më pas edhe ministri Bushati i kujtuan Dules se njohja e minoriteteve është shembull për vendet e tjera, përfshirë edhe Greqinë. Zbardhet masakra e Lushnjës, policia shpalli në kërkim Laert Haxhiun dhe Orgest Bilbilin si të dyshuar për atentatin ku mbetën të vrarë 2 persona dhe u plagosën 2 të tjerë. Krimi besohet se është kryer për hakmarrje pas konflikteve që grupet rivale kanë patur që nga koha kur banda e Aldo Bares kontrollonte qytetin. Një 19 vjeçar ka plagosur gjyshërit e tij me thik pasi ata refuzuan t'i jepnin para. Ngjarja ndodhi në zonën e Freskut dhe 2 të moshuarit u dërguan me urgjencë në spital. Forcat e policisë mundën të arrestonin të riun pak minuta pas krimit.
Tatimi për pagat e larta nuk mblidhet dot nga administrata. Vetë në punësit pranojnë se sipërmarrësit fshehin të ardhurat reale. Ata kërkuan bashkëpunim nga biznesi për të luftuar këtë fenomen. Këshilli i lartë i drejtësisë do të nisë verifikimin mbi vendimin e marrë nga gjyqtari Arqile Basho pas vendimit për të lënë të lirë Raki Parapajn, të cilët u gjendën në banesë mbi 5 tonë lëndë narkotike kanabis në fshatin Llakatund. Vendimi i gjyqtarit detyroi KLD-n të nisë verifikimin dhe mbledhjen e të gjitha provave të nevojshme. Qendra e kryeqytetit do të jetë bllokuar për shkak të maratonës që do të zhvillohet ditën e diel. Bashkia e Tiranës ka publikuar hartën e rrugëve ku nuk do të jetë i mundur qarkullimi i mjeteve. Shtetet e Bashkuara janë tërhequr nga UNESCO. Arsyet e këtij vendimi lidhen me qëndrimet e vazhdueshme të kësaj organizate kundër Izraelit. Departamenti Amerikan i Shtetit shprehu shqetësimin për borxhet gjithnjë në rritje të UNESCO-s dhe theksoi se kjo organizatë duhet të reformuar, por sipas ekspertëve tërheqja lidhet edhe me kursimin e parave, pasi 22% të buxhetit të UNESCO-s i jepet nga Shtetet e Bashkuara.